Unë kum punu 40 vjet polic, e i marr 200 euro. Fatkeqësisht, po do të mi thonë fat, që i kam gjashtë jashtë. E unë një muaj se 200 euro, kokra për krya. Thonë djemve mos shkoni, mos lëshoni. Kush? Jo, nuk kam shku edhe vetë, edhe kam i ra, edhe gjenozën mos ma pru këtu. Pas ke qenë edhe polic, pas ke dhonë kontribut për vend. Kum dhonë 200 euro, kum dhonë kontributa. A i kimi me gjetje 20 euro? Qysh jemi disponibil? Jo. Mirë krejt? Deri dikun. Pse deri dikon? Pse, me të kallzu drejt, po më shqetëson mas pari kur dola prej shpije s'ka gjin. Ka nejtë, domethënë Llausha i ka 400 shpi. E në klasën e dytë, djali, djali, 12 nxënësa, kjo s'ka ndodhë. Domethënë, cila është arsyeja pse s'po ka? Arsyeja nuk këtë qeverisja, s'pishe a? A pishe? A s'po më shmi po a? Ka një krejt jashtë. Po ka një jashtë, tash i përcjell debatet. Dej dje kanë hangër, me në me hangër, për shë që shuin gjithë që ka kanë hangër, tash hajnë bashkë. Apo kupton? A nive? A mendon që Çka që ki? Trit janë të ikë shumë. Trit janë të mirë, mirë janë të poq, po këta dallavergjit në qeveri, po dojnë më lashti me ikë edhe neve, pleshni. Pleshni me ikë edhe jo. Unë kum punu 40 vjetë, polic, e i marr 200 euro, e është fat që janë shku jashtë, po do të më thonë fatkeqësisht, po do të më thonë fat që i kam gjashtë jashtë. E unë një muaj se 200 euro, kokra për krya. Kënë e ki jashtë? Kam dy djeme, katër qika. Jashtë krejt? Krejt jashtë. A ju ka thonë djemve mos shkoni, mos lëshoni? Kush? Jo, nuk kam shku edhe vetë, edhe kam i ra, edhe gjenozën mos ma pru këtu. Se jo, na rasën, që të na kanë rasë dallavere. Jo, jo, mos fales ti shtutic. E së shtutic shkelja. Ja, ja, ja. S'ka. Po ma mirë bre në vendin të natë A, ti po më kallza. Ti po më Ti pas ke qenë edhe polic, pas ke dhonë kontribut për vend. Kum dhonë 200 euro, kum dhonë kontributa. A i kimi me gjetje 20 euro? A, që po kesh? Po kesh. A gjomi, a gjomi. A ki penzione? A ki ti penzione? Që ky penzioni, që ky penzioni. Që këto i këna ru lep bashkë me to, e kam këshëri. Cili është momenti ma i vështirë që e ke përjetuar? Ku? Momenti ma i vështirë që kjo që bilshojnë venin. Që kujtuft? Edhe unë kam qemi pas 6.000 një këtu. Pas jo, hiq. Tre i kam një slon. Shteti 12 herë i shpallun ma i mirë, 400.000 banor. Merre me men, se ka drejtësi jo elmi. Këtu qka? Këtu një social, që unë është mi marrë që duhet. S'ka kujdet. A u bëll, e bofshit. Faleminderit. Respekt, inshallah një mirë për juve. Mu punësu në kallaj, mu punësu, po kushtet nuk janë të mira shumë. A vetë mënyra e jetesës me punu me qatë rrogë minimale nuk ka e mirë. 1000 euro tamam besoj që për me jetu, a vëden, o në rregull. Për një vetrive sa dush, o mjaftu shumë 1000 euro, a vëden. Nër 1000 euro s'besoj që me një punë së një më rrish kur gja, po kupton qysh. Inshallah po shkon të bëma mirë. Sa mendon që është e vështirë me u punësu këto? Më punësua? Se krejt trit po ikën jashtë. Po, më punësu në kallaj, më punësu, po kushtet nuk janë të mira shumë. A vetë mënyra e jetesës me punu me qatë rrogë minimale nuk ka e mirë. Se kështu për me punësu nuk ka problem, a vëden. Cila mendon ti që do të me qenë rroga mesatare me bu një jetë normale këto? Një jetë normale, 1000 euro. 1000 euro. Po, fiks. 1000 euro tamam besoj që për me jetu, a vëden, o në rregull. Për një vetrive sa dush, o mjaftu shumë 1000 euro, a vëden. Nër 1000 euro s'besoj që me një punë së një më rrish kur gja, po kupton qysh. Nër 1000 euro problem, a Me dy puna e më rrinë. Me dy puna e më rrinë. Tash me dy puna një e, po do të me më rrinë qatë 1000 euro, a vëden. Që kjo më pak problem. A ke qenë jashtë Eliana? A ke provu Ja, të jashtë se më kanë ala, po A po prat me shku, më ndërkohë do të me shku, a i të kuptoj qysh. Thonë edhe te peshojshe. Po, kismet, kismet. Ku dhe me Si shku, djalë? Vallaj, për një mundësi më të mirë, a vëden një rrogë, një sene, kushtet, që a vëden. Mirë po, mendon be që edhe me lëshu atë dhe jenë është është pak e rënë. Po, s'po di tash, Flasim tu fillu pe prindve tona, se ta s'dojnë që fëmijët e tyne pa e zojnë, po tash mundësia, kushtet, sene, mënyra e jetesës ma e lehtë, normal që do të me lëshu, a vëden me pas të një mundësi, një rrogë më të madhe, një diçka mënyrën e jetesës, kushtet, sene, normal që rrinë këtu. A keni prit që kjo qeveri ka me bu mjaftu shumë për vend? Qeveria, po tash ti për një kohë që kur nuk po dina çka mund me baj, të kuptoj qysh. Tash ta kqyrëm inshallah po shkon të bëma mirë kushdo që e merr, apo kupton që inshallah veç për mirë punojnë, apo den. Hapin vendet puna, çelin e fabrikën e sa një mundësojnë gjeve me punu, apo kupton qysh. Në tërë pak teme tash. A e zhgënjy na herë njëtë? Mu zhgënjy një herë gjatë zhgënjihet, apo kupton qysh. Po nuk ban me leu vetë në atë pikën mu zhgënjy. Nga kush është gënjy ma shumë? Dashuria, shoqëria? Po jo, tashti, s'besoj që mundesh mu zhgënjy deri në atë masën, a po din qysh, se varet veç qysh e lejosh, i japish hapësirë çdo senit, apo kupton qysh, nëse e japish hapësirë femnës apo i femnës zhgënjehet, varet sa bajsh, a po din ndërkohë për njerëz, apo ç'kjo është. Zhgënjy ti në femër. Po jo, Po e ke zhgënjy? Pa i mu zhgënjy tash më varet qysh u kanë e lidhën emocionalisht, apo kupton, unë A je beqar apo në lidhje? për momentin jam beqar. Beqar. Po. Se u menove pak. Si e sheh dashurinë sot? A ka dashuri të vërtetë sot apo shndrru në interes? S'po di, çdo sen o interes, ditë sot çdo sen o interes, apo din s'besoj që ka dashni të vërtetë, apo din për ty me vendos për me marrë një vajzë? Jo, nëse e gjansh, nëse e gjansh emocionet, nëse e gjansh rahatin, komoditetin, e kini qëllim të përbashkët, apo din qysh, besoj që nuk ka, apo din, problem me gjetë. Qysh do të me konë femna ideale? Femna ideale, e shkollone, Po, një. numër 1. Numër 2, me pas respekt për vetë vetën, Po. edhe mja dit, me dit me me jetu, apo kupton qysh, edhe me pas rëndësi për ta, nëse ki rëndësi për ta, çdo sen, a din bëhet, arritet çdo sen. Për shembull, kish zgjedh mu majt veç në krah ton. Po. A të kish pengu ky sen, Jo, që mos me normal, punu ajo? jo mërë s'më kish pengu, apo din, po ani një sen i mirë, pse kur mund me punu, me pas, pse mos me punu, E apo din. nëse të kish thënë s'po du me jetu me prindët tu, po du Po. veç me ty. Kanë e kishe zgjedh tash tek këtë? Jo, qërë, aja nëse e ke zgjedh mu, apo kupton, duhet me zgjedh edhe prind, apo din, parim për një jetë normale janë prindërit, ai të kuptoj. Ajo në momentin që mendon me kriju diçka me ty, s'besoj që i pengojnë ato sene shumë, apo kupton. Sotit shumica nuk do me jetu Jo, me birri. s'besoj që është problem, ai të kuptoj qysh. Ja. Më vjen keq kohë s'ka ma shumë, ai të kuptoj qysh. Kalofshi mirë. Të unë kalofshi. Mendojmë për jetesën? Shumë e vështirë. I ke të rive, këtë mirë për jashtë e kam. Shtatë të gjithë. S'ka kushte, s'ka punësim. Magjistra, gjitha profilet, kanë ikë. Tash jam super. Veç janë fëmijë si kam. Qif Ibrahimi, Qysh je me disponim sot? mirë shumë. Na tregon çka të bën ty të lumtur në jetë. Liria mbi të gjitha, një shtet i zhvilluar ekonomikisht, punësim sa ma shumë për të rritë, Çfarë mendojmë për jetesën? shumë e vështirë. Po, Cili është shqetësimi juaj që e shihni? ngritja e çmimeve, inflacioni shumë i madh, i ke të rive, në pengon shumë, Keni familjar jashtë? këtë mirë për jashtë e kam. Fëmijët i ke për jashtë. Shtatë të gjithë. Tregon si e përjeton ti që nuk i ke Shumë fëmijët rëndë, këto. shumë Sa rëndë. kanë shku fëmijët? S'ka kushte, s'ka punësim. A ju ka Kam edhe doktor shkencat, magjistra, gjitha profilet, kanë ikë, A nuk kanë mujt fëmia kërcy kështu me as gjetë? do të më pas njëfshë. Më kanë parti, më.